Kam një panel të plot mbrëmjen e sotme me le themi përfaqësues që normalisht duhet jenë sa herë flasin për ngjarje të kronikës apo ngjarje që përfshin policinë, do t'i prezantoj më njëherë duke nisur nga zoti Erjon Ismaili, zëvendës drejtori krimeve në Tiranë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, shumë kënaqësi që jeni me ne sot, edhe kënaqësit kemi një përfaqësues të policisë në studion e Reviews. Nga ana tjetër është kolegu im Eni Ferati, mirëmbrëma Eni, mirë se erdhe. Një ish drejtues policie Arben Ajdarmataj, mirëmbrëma zoti Ajdarmataj, mirë se erdhe. Nga krau tjetër kam dy avokat, për tyre njëri ish prokuror, zoti Bledar Beko, mirëmbrëma, mirë se erdhe, edhe Bled Meminaj, mirëmbrëma, mirë se erdhe, avokat. Ndërkohë, dua t'i rikthehem emisionit të djeshëm për shumë arsye. Në emisionin e djeshëm, babai Luis Meçes erdhi në studion ton, i ftuar për të treguar për situatën në cilën ndodhet djali i tij, familja e tij, dhe ka dhënë një version apo ka ngritur pikë pyetje në lidhje me atë çfarë dinim të paktën në ditët e para për ngjarjen e Fanolit, ku mbeti i vrarë një 14 vjeçar dhe mbeti i plagosur një 14 vjeçar tjetër, që është edhe djali i zotrisë që ishte i ftuar dje në mbrëmje, i fiqirim Meçes. Ndërkohë, mbenjëherë pas asaj deklarate, sigurisht që mediat e kanë zbardhur, ka ardhur një reagim i policisë së shtetit. Ti marrim me radhë për të dëgjuar fillimisht se çfarë tha fiqirim Meçes dje në mbrëmjen e studion e Reviews. Djali me emrin Kledion Bekaj. Një bashkëmoshatar i tyre? Një bashkëmoshatar dhe shok i këti i djali tjetër, Mario. Është bashkëmoshatar dhe shok me Mario? Po, ka qenë me thikë. Kledioni ka pas thikën më të vogël. Dhe me thënë, distanca e thikës mund tjetë rreth 10-12 cm. I keni dhënë këto dëshmi në policinë? Po, i dhash sot të drejtoria policisë. Dhe me thënë, Kledioni e ka godit i pari në shpatull djalin. Dhe plaga në shpatull është më shkurtër dhe më ngushtë se sa plagët e tjera. Se sa plaga që ka marrë në barkë. E kuptoj. Herën e dytë pastaj e ka godit Mario Leshaj, si e ka ky, domethënë ky djalë që është kap autori, dy herë. Pastaj në fund e kanë godit të dy. Se djali ka ikë i fundit, se ka pa Martinin që është rrëzuar në tokë, e ka ngrit dhe i ka thonë çuni se pas kanë si. Ndërkohë, pas kësaj deklarate të fiqirim Meçes, sot ka pasur një reagim të policisë së shtetit. Ta dëgjojmë bashkë edhe ta shohim bashkë grafikisht reagimin e policisë së shtetit, e cila e ka shpërndarë për mediat këtë reagim, duke theksuar se policia e shtetit ka vërejtur se burimet e caktuara janë angazhuar në një fushat mediatike dizinformimi lidhur me vrasjen e 14 vjeçarit nga një bashkëmoshatar i tij në një distancë rreth 200 metra nga shkolla Fanoli në Tiranë. Policia e shtetit disponon dëshmi të personave të përfshirë në konflikt dhe pamje filmike në afërsi të vendit të ngjarjes ku ka ndodhur tragjedia, dhe në kushtet e ndalimit ligjor për publikimin e tyre informon opinionin publik se nga hetimet e deri tanishme nuk implikohet autor i dytë i përfshirë në këtë ngjarje. Për të ezauruar çdo pretendim dhe për të sqaruar çdo detaj në funksion të së vërtetës dhe të shërbimit deri në fund të drejtësisë, sot policia e shtetit është marrë në pyetje nga grupi hetimor në drejtimin e prokurorit të çështjes edhe prindi i të miturit të dëmtuar, zotria që ka qenë edhe dje në studion tonë, në lidhje me pretendimet e tij të cilat do të vlerësohen në raport me të gjitha provat e faktet e tjera të administruara gjatë këtij hetimi, nënkuptohet deri